Cllevio shpërthe në ofendime duke e detyruar Gjanin të mbyllë telefonin. Ke hedhur një story? Çfarë story? Ke hedhur 10 story aty me Noizin? Tani Cllevio seriozisht e keti për këtë? Prit të mbaroj. Në 10 story që ke hedhur ti, ke hedhur një story aty. Nëse ke I nat, tek mami jot, atëherë mund të shkosh edhe ti. Tani dëgjo këtu. Dua të të shaj edhe ty. Më dëgjo mua, ka thënë Gjani. Ndërkohë, Cllevio e ka ofenduar dhe Gjani ka mbyllur telefonin. Më tej në një tjetër video live që është regjistruar nga ndjekësit e tij që po bëhet një virale në rrjetet sociale, Cllevio paralajmëron Gjani dhe Mikës do t'i dërgojë shokut e tij në Saran që ta kapin, duke mos I kursyer as ofendimet.